Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do t'jemi së bashku në minutat të vijim për të parë reagimet e fundit në rrjete sociale, çfarë po diskutohet dhe cilat janë polemikat më të mëdha në vend, në rajon, në botë, videot virale të ndryshme të cilat tregojnë momente të ndryshme ndoshta edhe të ndërveprimit të njerëzve. Për të vijuar më një herë në fakt me podcastin e kryeministrit Edi Rama në serinë e radhës, podcasti flasim kishte ftuar dhe të intervistuar nga kryeministri Qëndrim Thaçin, 31 vjeçarin nga Prishtina me origjinë mirëditore, i cili është edhe krijuesi, prodhuesi i makinës së parë sportive shqiptare, Illyrian Pure Sports, një makinë e cila peshon 1250 kg me motor 950 kuaj fuqi dhe shpejtësi 375 km për orë. Makina e parë e prodhuar nga një shqiptar, Qëndrim Thaçi, i cili në intervistën e tij ka treguar pak më tepër mbi rinin, vegjëlinë e tij, momentin që në fakt është apasionuar me makina sportive, siç ishte ndoshta edhe ai rast si fëmijë teksa luante me top, godet makinën Ferrari të Enzo Ferrari, pikërisht një makinë 40 milion eurosh, edhe në atë moment i tha babait që unë do të bëhem dizenjues makinash. Patjetër u përball me mosbesimin e babait përballë ëndrrës së tij si fëmijë, por edhe të një pjesë të tjerë njerëzit të cilët e kanë shoqëruar përgjatë jetës jetës së tij. Tashmë Qëndrim Thaçi i tregon gjithve i vërteton edhe me prodhimin e makinës parë shqiptare se kjo nuk ishte thjesht një ëndër, por ai e bëri realitet. Ndërkohë nga ana tjetër, do të flasim për një moment të renditës dhe të dhimbshëm për botën e kinematografisë ndërkombëtare të Hollywoodit, ndahet nga jeta aktori Carl Weathers në moshën 76 vjeçare, ka qenë familja e tij të cilët e kanë bërë të ditur lajmin, shprehen se ai u nda nga jeta në gjumë, ndërkohë që patjetër shprehen se ai ishte një vëlla, një baba, gjysh, partner dhe mik i dashur dhe përmes kontributit të tij në film, televizion, art dhe sport, la gjurmë të pashlyeshme dhe unionë mbar botën. Kujtojmë se Weathers ka luajtur rolin e boksierit Apollo Creed në filmat Rocky, krah Sylvester Stallone, duke filluar me filmin original të parë në vitin 1976. Gjithashtu ai ka luajtur në krah të Arnold Schwarzenegger në filmin The Predator të vitit 1987 dhe vitet e fundit ai ka marrë pjesë në serialin The Mandalorian me rolin e tij të Griff Karga. Ka pasur shumë reagime në rrjetet sociale të cilat i japin edhe lam të mirën dhe shprehin dhimbjen e madhe të ndarës nga jeta të Carl Weathers, si që ishte ai i kolegut të ti prej vitesh, mikut në ekran, por edhe në jetë, Sylvester Stallone, në përmjet një video, Stallone fa ka shprehur se është i tronditur dhe i dërmuar. Weathers ishte një pjesë integrale i jetës dhe suksesit të ti ndërkombëtar, duke rikujtuar në fakt edhe vitet kur ata kanë ecur për krah në filmin Rocky, duke nisur si personazhe përballë njëri tjetrit, ku Weathers kishte edhe rolin e antagonistit në film e më pas si miq të mirë në jetë, por edhe në film. But I didn't realize how great. I never could have accomplished what we did with Rocky without him. He was absolutely brilliant. His voice, his size, his power, his athletic ability, but more importantly, his heart, his soul. Në shkurt të vitit 2023, një video qarkulloi në botën virtuale, e cila u bë të jetë e famshme dhe virale. Një vit më pas, personazhi protagonist i videos është kapur nga autoritetet franceze në bashkëpunim me autoritetet italiane. Bëhet fjalë për një bos të një nga mafiave më të dhunshme të Italisë. Ai u arratis nga një burg i sigurisë maksimale vitin e kaluar duke përdorur çarçaf. Është ky momenti që shohim në ekran, e kapur edhe nga kamerat e sigurisë së burgut me siguri maksimale, fakti se bëhet një fjalë për këtë burg në Sardenja ka sjellë një lloj hilariteti në rrjet, burg me siguri maksimale ndërkohë që i burgosur i arratiset me çarçaf nga muri. Bëhet fjalë për Raduanon, i përshkruar si i rrezikshëm në listën e Interpolit të kriminalëve më të kërkuar të Europës. Ai është kapur së fundmi në ishullin e Korsikës, nëpërmjet një bashkëpunimi nga autoritetet franceze dhe atyre italiane. Video është vendosur sërish në vëmendje, pikërisht këtë të shtunë, si pasojë edhe e zhvillimeve. Fakti që ai tashmë është kapur nga autoritetet. Një ngjarje në Oslo, një makinë Tesla është zhytur në ujë dhe është përmbytur, por fal një saune lundruese. Është një mjet në fakt që përdoret masivisht në Norvegji, ku njerëzit në fakt
përdorin saunat brenda një anije të krijuar. Ata kanë arritur kjo saunë lëndruese dhe njerëzit në ekuipazh kanë arritur në fakt të nxjerrin pasagjerin edhe shoferin nga uji I ftohtë dhe nga makina Tesla, duke I shpëtuar kështu edhe jetën. E shohim në këtë video, ndërkohë që makinave të Tesla është nxjerrë nga uji nëpërmjet një kamioni tërheqës. Videot janë të dëshmitarëve nga telefonat e tyre celular. Dhe kjo në fakt risjedhë dhe njerë në vëmendje zhvillimin teknologjik edhe rëndësin që ato kanë marë në jetë tonë. Në Itali, në një lice shkencor, një ngjarje pazakontë ka ndodhur që ka tronditur të gjithë opinionin publik, jo vetëm në Itali, por ndërkombëtarisht, një ish student I liceut shkencor zgjodhi në fakt që të protestonte atë që e quante ai protestën e tij, duke hyrë në një asamble të vetë administruar nga nxënësit me një poster të svastikës, simbolit nazist dhe duke kënduar një këngë naziste façanera. Drejtoresha ka shpjeguar të gjithë ngjarjen. E identifikuam, fillimisht që ishte një ish nxënës joni, dhe më pas e denoncuam episodin në polici. Pjesa tjetër është në dorën e tyre. Takimi po zhvilloi në palestër. Jemi të goditur nga ajo që ndodhi, ka shprehur drejtoresha, teksa shpjegonte edhe këtë pamje. Rikutojmë se ngjarja ka ndodhur pak ditë, ka ndodhur në 31 janar dhe ka ndodhur pak ditë pasi të nxënësit ishin kthyer nga vizita ekskursionit tyre në kampin Auschwitz. Pra ishte e mirë menduar nga ish nxënësi I shkollës. Për të vijuar me një tjetër ngjarje që ka sjellë shumë polemika dhe kritika në rrjetet sociale, në Sevilla të Spanjës, një artist ka zgjedhur në fakt që në Prag edhe të Bashkëve, që janë duke ardhur, të krijojë një vepër artistike, të krijojë një poster të vizatuar të Krishtit. Dhe ka pasur disa njerëz të cilët e kanë vlerësuar këtë vepër arti, ka pasur të tjerë që ka qenë tejet kritik pikërisht për pamjen dhe mënyrën se si është paraqitur dhe I biri I Zotit në këtë poster të krijuar nga artisti spanjoll. Nëse në fakt shpjegojmë pak a shumë edhe tiparet e tij, një Jezus me fytyrë të freskët, pa një kuror me gjemba, pa fytyrë të vuajtur dhe plagë të vogla në duar dhe në kafas të krahërorit. Kanë qenë këto detaje të cilat I kanë zemëruar jashtëzakonisht shumë njerëzit. E në faktë kanë shprehur se një shfaqje tillë moderne e Jezusit nuk është as pak e nevojshme. Ai është porositur dhe është miratuar nga Këshilli I Përgjithshëm I Vllazërisë, I cili organizon procesionet e njohura të javës së shenjtë përpara Pashkëve në Sevilla. Është zbuluar javën e kaluar. Kritikat ndaj tij janë bërë virale në media sociale. Ka shpërthyer një debat mbi mënyrën se si duhet të përshkruhet një Krisht I ringjallur. Shumë e quajnë turp, të papërshtatshme. Disa kanë shprehur se është moderniste, por jashtë linjës me traditën e Pashkëve të Sevillas. Një fushatë në change.org për të hequr posterin e Jezusit u nënshkruar nga rreth 14.000 njerëz në të gjithë vendin. Artisti Garcia e mbrojti veprën dhe e hodhi poshtë kritikat e posterit, të cilët I ka cilësuar si me modën e vjetër. Nuk ka asgjë revolucionare në pikturë, tha artisti. Ka bashkësi, por të gjithë elementet që kanë përdorur janë elementë që janë përdorur në 7 shekujt e fundit në artin e shenjtë. Ndërkohë, kryetari I bashkisë së vijas, ose Luis Sant, e cilësoj polemikën si artificiale. Një video e cila është bërë viral në rrjetet sociale është një tentativë NASA-s për treguar në pak se si uji vepron pa gravitet, në mjedis e pa gravitet. Ka qenë një astronaut I cili është pikërisht në një vend të stimuluar pa gravitet, që shpjegon se çfarë ndodh nëse ai shtrydh një peshqir të lagur. Edhe pikërisht krijohet edhe ky efekt, ku uji del nga peshqiri por nuk largohet përkundrazi e mbështjellat të duke krijuar këtë fenomen. Kjo video është postuar dhe nga faqja Science në llogaritë e tyre në rrjetet sociale dhe ka marrë vëmendjen e shumë njerëzve. Janë këto eksperimente të cilat I bëjnë edhe njerëzit të jetë të interesuar për të parë se si mund të jetë edhe jeta një astronauti në një anije kozmike pa gravitet. Për
TV juar do të flasim për një nga seriale që ka marrë vëmendje ndërkombëtare. 3 vite më parë u publikua edhe sezoni i parë serialit Squid Game, i cili flet për disa pjesëmarrës në një lojë, dhe për një shifër jashtëzakonisht shumë të madhe që ata do të fitonin në përfundim të lojës vetëm njëri, ndërkohë që të tjerët humbin jetën si pasojë e sfidave. Është një serial që patjetër që është parë në të katërt anët e botës, por nga ana tjetër ka pasur edhe një pritje të jashtëzakonshme për të parë sezonin e dytë. Ka fituar shifra marramendse, por ka pasur edhe problematika përgjatë këtij rrugëtimit 3 vjeçar. Së fundmi Netflix ka publikuar edhe trailerin e parë të sezonit të dytë të Squid Game. Është pikërisht janë këto imazhet e para që kanë dalë, ku tregojnë edhe personazhin kryesor që ishte edhe fitues i lojës Squid Game në sezonin e parë, duke u shfaqur me një model të ri, flokësh ngjyrë roz dhe shëtit nëpër një aeroport dhe i përgjigjet një telefonate misterioze. Data e publikimit për sezonin e dytë të Squid Game ende nuk është shpallur. Megjithatë, Netflix ka konfirmuar se do dalë në shërbimin e transmetimit në vitin 2024. Kaq informacionin kam njoftuar dhe fansat e Squid Game kanë reaguar menjëherë në rrjetet sociale tetë emocionuar për të parë se si do të vijojë edhe kjo histori, të cilën ata e kanë lënë për gjysmë 3 vite më parë. Për të vijuar me një video e cila në fakt na vjen nga Tajlanda qendrore dhe tregon pushtimin e majmunëve. Në Tajlandë është folur shpesh në fakt pikërisht për aktivitetet e majmunëve, të cilat bëhen edhe problematike me vendasit edhe turistët, siç edhe kemi shpërndar video ndryshme ku majmunët mund të kenë vjedhur ndoshta çanta apo sende të turistëve dhe të njerëzve në qytetet ndryshme të Tajlandës. Së fundmi The Sun, dhe jo vetëm, kanë bërë artikuj të cilat i dedikohen një ushtrie prej 3500 majmunësh, të cilët kanë dalë në qytet dhe i kanë detyruar njerëzit që të izolohen në shtëpitë tyre dhe mandje disa dyqane të mbyllen pasi majmunët janë treguar totalisht të pakontrollueshëm. E kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale. Në Facebook, në Instagram, në YouTube, me emrin ABC News Albania, aty keni hapësirën për të lënë komentet tuaja dhe për të parë këto video, por edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të ju ftoj të na ndiqni edhe në webfaqen tonë abcnews.al dhe gjithashtu të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Jetë të heqin! Pa të shirushëm! Nuk gada!